Në 100 vjetorin e lindjes, shkrimtari dhe poeti i njohur Sterio Spasë është kujtuar ndryshe nga bashkëfshatarët e tij. Në nder të njeriu të madh të letrave në qendër të fshatit Gullombosh të Korçës, është vendosur busti i tij. Një ceremoni e tillë është përjetuar me mjaft emocione nga i biri i shkrimtarit. Është moment i rrallë në historinë e familjes sonë, do thoj edhe në historinë e fshatit, edhe më gjerë, edhe të zonës së Prespës. Me që jam i vetmi trashëgimtarit i mashkull, e kam fjalën, ose kemi ndjen një farë emocioni, jo për një, por një farë emocioni se si do dalë, a do kënaqë njerëzit, a do kënaqë shpirti i tij, se ka dashur shumë këtë zonë, ka dashur shumë këta njerëz. Kjo vepër është mundësuar fal financimeve të donatorëve nga Maqedonia dhe është realizuar nga skulptoria Valentina Stefanovska. Shkrimtar, akademik dhe deputet nga Maqedonia kanë kujtuar në këtë 100 vjetor shkrimtarin e viteve 30, ndërsa u vure në këtë ceremoni mungesa e intelektualve shqiptar. Sterio Spasë njihet kryesisht për tregimet dhe romanet e tij si Afërdita, Pse, Ata nuk ishin vetëm, apo Buz liqenit. Ndërsa pas periudhës së çlirimit ka botuar edhe një seri studimesh dhe vepra të tjera pedagogjike.